Bile i dha shembull ajo që duhet. Jo po e dorëheqje, po një herë kuvendi, çka ka më lyp kuvendi? A e dorëheqjen si ajo? Trak tak. I treti mbarove. Hiç LDK-n, hiç në Kosovë. E çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve? Na veç e për mesazhin. Jo, këta më që ata dy bre, edhe më thënë, më rrot mbrejtje të shumë mirë. Dorëheqje. Hikmet Bajrami definitivisht më mira është prej LDK-s. S'ka diskutim fare. Më e mira prej LDK-s. Ajo edhe ajo edhe. Po na lësën ai myte kameramanin. Jo, edhe edhe të parevokueshëm, e burrnisht është. Edhe dorëheqjen parevokueshme. A ka me damtu Lidhjen Demokratike jo. Dorëheqja e saj? Jo, përkundrazi. A duhet edhe Zemaj me dhënë dorëheqje kur e shajti qytetarin? Absolut po. Bile i dha shembull ajo që duhet. Jo po e dorëheqje, po një herë kuvendi, çka ka më lyp kuvendi? A e dorëheqjen si ajo? Trak tak. I treti mbarove. Hiç LDK-n, hiç, hiç, hiç. E, a ka mo, po nalo bas, nalo bas, o myte, po edhe atë të nalë, jo, si po të shqetoj sti, atë po nalë. Qëta di, qëta di. Ngam, çfarë ka me ndodhë tash për kandidatin për president? A do të hakmerren Lidhja Demokratike mos me votu Vjosën, apo do ta votojnë Vjosën? Valla, ja ty qas bëva ki, unë mendoj që mirë për Vjosa. Vjosa është e mirë për mua. E mirë Vjosa. Vjosa për mua është e mirë. Çka kishe bë, çka kishe bë ti, ti që kanë kryetari i Lidhjes Demokratike? Kryetari i Lidhjes Demokratike kisha vepru të kundërtën që po vepron ky. Ky Preshevari çka ka është ky për Abdixhiku. Po. E. Ti për Preshevës është a? Po që ne bëjano sa Preshevara, po që ne ka për Po. E pse ky kush s'ka bë për Preshevën? Që kë ka i Preshevës bash qasaj jame? E, po unë po them atje do të kthehet, do të tregohet e jo këtu të na në Kosovë. E çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve? Na veç e për mesazhin. Jo, këta më që ata dy bre, edhe më thënë, më rrot mbrejtje të... O, të hupin, se njani kë ka me ka po, tjetri me ka po. Televizioni? Jena Kosova Info. A, Kosova Info, nejse. Edhe çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve edhe, okej, po hecmi. Qysh gjithë njerëzve? Çfarë mesazhi ju kishe dhënë njerëzve tash për me votu qeverinë apo kena me shku zgjedhje? Çfarë mesazhi? Unë mendoj do të me shku në zgjedhje. Unë mendoj për arsye se s'janë në kontakt, s'janë, nuk e di. Kish me qenë ma mirë mos me shku në zgjedhje, po unë për frikës po flas. Se ma mirë mos me shku. frikës po folje dhe vëlla pja pja shkalli. Jo. Shiko. Do të mi formu institucionet. Jo, ata të kundërtën. Unë mendoj që ai që më shkon edhe që ata janë. Më thonë masale.